Dhe një nga rubrikat që ne e duam më së shumti është edhe promovimi I shqiptarëve të suksesshëm në vende të ndryshme të botës. Dhe një ndërto është edhe Vasenka Rangu, e njohur shumë në fushën e diplomacisë duke kontribuar në këtë të fundit, ne do të lidhemi me të, do të flasim për kandidimin që ajo ka pasur klevi për të qenë pjesë e politikës në Lombardi. Në Lombardi. Përzgjedhja që u zhvillua në datën 12 dhe 13 shkurt, zonja Rangu, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të gjithëve. Tani, ne e dim shumë mirë se kemi pasur dhe komunikime të tjera me shqiptarë të tjerë të suksesshëm që ju punoni shumë, pavarësisht që në Shqipëri ndoshta nuk e keni pasur hapësirën e duhur mediatike për të treguar atë që ju bëni. Faleminderit që keni pranuar të jeni me ne në këtë mëngjes, një shkodrane e suksesshme. Si ndjeni për të pjesë që të tjerët tashmë ju etiketojnë si një diplomate e zonja? Shkodranët janë gjithë suksesshëm, mos hapim sherrë tash. Po patjetër, okay. Patjetër. Mos sabim shë, po. Falenderit juve për ftesën një herë në radhë parë. Suksesi im. Unë filloj dita ime, nuk ditës time nuk I dalin 24 orë faktikisht, siç po e shikoni në këtë orë jam operative me menaxhimin e dhe me shoqërimin e tyre në shkollë, pra në radhë parë jam një familjare dhe angazhimi për familjen është Mendoj unë, pika kryesore e kyçe e suksesit tim. Aty ku unë kam qenë në shtetjen time. Dhe mi këtë pikë është ndërtuar gjithë pjesa tjetër e profesionit tim. Pra, unë e kam gjetë në shtetjen tek familja kryesit. Kjo është rëndësishme, që të gjendet tek familja mbështetja. Kjo është rëndësishme që... Kjo është rëndësishme që mbështetja të gjendet tek familja. Po do të fillojmë bisedën fillimisht nga aja e gjithçkaje, ikja juaj në Lombardi. Si nisi gjithë rrugëtimi juaj? Ju dëshironi të ishit emigrante apo për shkak të kushteve jo të mira financiare? Pra si nisi gjithë rrugëtimi juaj? Si shumë bashkëqytetarë të mi, bashkëqytetarë të mi, u largova nga Shqipëria në vitin 2002, kur ishte një moment shumë kritik, sidomos për, më unë jam e 78-ës, për gjeneratën time, vendi nuk na garantonte projekte për të ndërtu familjen, apo për siguru një të ardhme me kushte më të mira. Pra, ishte një moment historik për shtetin shqiptar, dhe momenti kur unë dhe bashkëshortim të dy u largu nga Shkodra dhe fillum jetën tonë në qytetin e Milanos, ku edhe sot jetojmë bashkë me familjen tonë. Ndërkohë në këto 20 vjetë unë jam marrë me politikat e integrimit, duke bashkëpunu me organizata jo qeveritare në fillim, dhe pastaj ju futa studimeve, sepse është rëndësishme, jo vetëm praktika, por edhe teoria, njohja e mirë fillt e legislacionit, ku kam pasur fatin e mirë të punoj me organizata të ndryshme, të njohura në nivel nacional, dhe në vijim me bashkinë e Milanos, ku unë njoha dhe me ish kryetaren e bashkisë, e Tizia Moratin, ku sot ajo, po ajo vetë mëftoj të punoj për partinë e re, të sa po formuar në fund të nëntorit. Pra, kjo ishte dhe lidhja që unë bëra me angazhimin tim në politikë. Gjatë të në viteve ka marrë pjesë në shumë trueza politike, me të gjitha forcat politike, sepse jam njohës e mirë fillë të legislacionit dhe kam një studim të cilin unë e kam marru në vitit 2011-2014 mi komunitetet internacionale që ka qyteti I Milanos dhe Lombardia në tërësi. Pra ka rreth 169 komunitete internacionale sot që jetojnë në mënyrë
stabile, pra të rregullt në Lombardi dhe është me të vërtetë një qytet metropolitan apo një region metropolitan ku mund të jetë një model shumë i mirë për gjithë qytetet e Europës. Si qëndron faktori shqiptar në këtë renditje, zonja Rangu? Ju thatë që familja ju ka mbështetur, por ju jeni shumë familjar edhe për komunitetin shqiptar në të gjithë zonën e Lombardisë, duke qenë se i keni ardhur në ndihmë në momente të cilat ata kanë pasur nevojë. Absolutisht. Prandaj duhet ju pyes si është adaptuar faktori shqiptar atje, a është kryer një faktor të rëndësishëm, ndoshta zë dhe një numër të madh në këtë renditje e komuniteteve që bëre, ndoshta është ndër komunitetet e para për numrin e qytetarëve. Sigurisht që po, janë pothuajse rreth 630.000 shqiptarë në nivel nacional që jetojnë në një sekond. Kemi një shkëputje, ndërsa Vasenka tregoi që Letizia Murati i ka bërë asaj ftesën për të qenë pjesë e politikës dhe atyre personave që merren me hartimin e politikë bërjes. Vasenka, përshëndetje edhe një herë. Jemi në një komunikim bashkë. Janë telefonatat e njëzit e familjen time, kështu që ju kërkojnë ndjesë. Atëherë, komuniteti po thoja që ka rreth 630.000 qytetarë shqiptarë që jetojnë në mënyrë stabil në gjithë nivelin, në nivel nacional në qytetin e, në të gjithë Italinë. Në të gjithë shtetin italian, për këtë komuniteti jonë mendohet që është një, jo mendohet, por është një nga më të integruarit, për vetë faktit që jemi dhe shumë afër kulturës, kulturës europiane, kulturës italiane. Unë personalisht jam në kontakt me komunitetin tim në Lombardi për dy motive. Njëri është sepse nga në përmjet studios time ligjore që kam në Milano, jam problem solving, pra për gjitha procedurat apo për situatat nga më të ndryshme që mund ketë komuniteti. Pastaj drejtoj dhe qendrën e kulturës shqiptare, e cila është një nga qendrat më të njohura të diasporës në veriun e Italisë. Dhe ne kemi më shumë se 10 vjet që punojmë me komunitetin tonë, sidomos në shkëmbim në aktivitete kulturore, shkëmbime kulturore, që të jemi afër jo vetëm komunitetit, por edhe gjeneratës të dytë, sepse mendoj që jemi një hallk, një urdhër dilëse shumë e mirë ne gjenerata e parë. Bajtur raportet dhe kontaktet me fëmijët e lindur në Itali, për luen, për kulturën, për traditat. Përfshirja juaj në politikë, çfarë synimesh kishte? Cilat ishin ato qëllimet kryesore që kishit vendosur me veten për t'i aplikuar dhe për të qenë më pranë shqiptarëve në këtë zonë? Sigurisht, vjen një moment që njeriu e lind veten përgjegjës dhe vihet në shërbim të komunitetit vetë, të komunitetit të komuniteteve të ndryshme, se nuk është kontakt i thjeshtë vetëm me komunitetin tim. Unë e quaj politikën një shërbim, një servicio, pra për të që të jem portavoqe, që të jem pjesëmarrës në disa trueza ku me të vërtetë mungon zëri i këtyre qytetarëve dhe lidhja e qytetarëve me administratën publike është shumë e rëndësishme të ketë një zë të sajin për të quar përpara kauzat dhe problematikat që janë, ekzistojnë, por mund të përmirësohen. A është e vështirë? Zonja Rangu, është e vështirë për shqiptarët aty për të gjetur apo për të qenë pranë administratës, siç ju e përmendët, në për të përfaqësuar në tërësi. Të përfaqësuar, por edhe për të zgjidhur problemet e tyre, për të trokitur diku dhe për t'u hapur derën. Shqiptarët mund të ndahen në dy kategori për mendimin tim, ato që janë të naturalizuar, quhen ato që kanë ardhur që në vitet 90 dhe tashmë janë pjesë e qytetarëve italian dhe nuk dallohen. Pra, shteti italian duhet i falenderoj shpesh shqiptarët sepse ata janë një kontribut i vyer për ekonominë. Kemi menaxher të njohur, kemi mjek, kemi arkitekt, kemi profesor. Pra, shqiptarët tashmë mas 30 vjetë e migracionit janë pjesë naturale e vendit. Njani dhe ato të ardhërit
radhë që mendojnë krijojnë një jetë tjetër nga ajo siç e kishin përpara studentët apo kjo kategori. Dhe duke ndarë në këto dy sektore, mendoj që shqiptarët japin kontributin e tyre në mënyrë shumë efikase në administratë apo në çdo sektor tjetër ku ata janë të pranishëm. Zonja Rangu, dua t'ju pyes si pjesë intelektuale diasporës. Si është raporti juaj me Shqipërinë, na kërkoni të angazhoni ose keni tentuar të angazhoni edhe në ndërgjegjësimin minimalisht të qytetarëve shqiptarë mbi politikën aktuale këtu? Dhe ndua dhe një këndvështrim tuaj mbi politikën shqiptare në tërsi, duke qenë se ju jeni marrë prej vitesh angazhoni në politikën e Lombardisë, zonës më të zhvilluar në Itali, dhe ndoshta për të bërë një krahasim me Shqipërinë, si e shihni ju? Atëherë, ndryshon pas 20 vjetëve emigracion, ne jemi pak larguar nga politika shqiptare, sepse, okej, na falni, jemi të... Shpresoj të jeni mirë, mos bëhemi sebeb për asnjë incident. Jo. Atëherë, jemi të larguar, sepse ne tashmë pas 20 vjetëve, njihemi pjesë e një shteti ku kthehemi në Shqipëri ndoshta për pak ditë pushime, por nuk ndihemi pjesë e një politikë, e një angazhimi politik në vendin tonë të lindjes. Pse nuk ndihemi? Nuk ju pranojnë, nuk ju kanë ftuar, apo nuk dëshironi ju të jeni pjesë? Është dhe naturale, sepse duke jetuar për shumë vite në Itali, duke mos pasur mundësi që tashmë jeta jonë, si ju si që për shifni, 24 orë nuk nga mjaftojnë për angazhimet, për menagjimin e familjes, menagjimin e punë, pra ajo pa kohë e lirë që ngele duham të jemi afër komunitetit me promovime kulturore, dhe ne kemi gjetur vetë vetën tonë në përmjet qendrës të kulturës, ku mundohemi të mbajmë edhe kontakte me administratën publike shqiptare, me shtetin shqiptar, ku shpesh kemi ftuar figurat ndryshme, më shumë të lidhur me artin se sa me trejezat të ndryshme politike. Kështu që ne jemi të fokusuar me promovimin e artit, jo dhe aq me situatat politike në Shqipëri. Mirë, ju pyetja më shumë si aktiviste në politikën italiane dhe si intelektuale diasporës. Çfarë mund të ndryshoj në këtë marrëdhënie? Pra, çfarë mund të bëhet më mirë me shqiptarët e diasporës që ata të jenë më të përfshirë në vendin e tyre? Atëherë, unë mendoj që parti politike në Shqipëri mund të bëjnë ftesë hapur aktivistëve që ndodhen, po jo vetëm në Itali, unë mendoj se ka aktivistë të diasporës edhe në shtetet e ndryshme të botës, mendoj që mund të bëjnë ftesë të hapur aktivistëve si puna ime, dhe ne pse jo, mund të mendojmë dhe t'japim edhe kontributin tonë dhe në Shqipëri me shumë kënaqësi. Cilat janë projektet e ardhshme të tua që planifikon të bësh përveç angazhimit që ke pasur në politikë, me çfarë do të merreni për momentin? Atëherë, politika ishte një pjesëmarrje e re për mua, se unë ka marrë si teknikë pjesë në trejezat të ndryshme me parti të ndryshme politike, pra i njoh pothuajse të gjithë liderat politikë, të japë kontributin tim teknik në për çështjen e integrimit të huajve në shtetin fshin ku jemi. Aktualisht unë jam lidhur me grupin e moderatorve të politikës, ato që quen qendro, ase majta pra dhe ase djafta. Partia do pas humi, sepse zgjedhjet një kombe do reformohet, dhe unë sigurisht do jemi në shërbim gjithmonë për të mirën e komunitetit shqiptar. A ka shumë shqiptar që janë pjesë e politikës në Itali? Pjesë e radhëve të politikanëve? Po, më rezulton me shumë forë ndryshme politike, më rezulton që shqiptarët marrin pjesë në disa partitë ndryshme politike, sigurisht po. A je lumtur për gjitha arritjet që ju keni si një zonjë, si një grua në karjerë? Me hapa shumë të ti? Me mungon sigurisht të punoj përsëri, ka shumë për të mësuar, ka shumë për të punuar, jam ambicioze si në punën time, si në jetën time të përditshme, të përmirësoj gjithmonë. Do kisha dashur të kisha më shumë kohë
të vazhdoja studimet në edhe në fushën e emigracionit, sepse legjislacioni për të drejtat e emigrimit është gjithmonë një legjislacion që pëson reformime të reja. Ka vend për ndryshim kohë pas kohë? Por dua përsëri të studioj dhe të vazhdoj angazhimin tim. Në qartë. Vasenka, ne të falenderojmë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Italia, duke të uruar që të kesh sa më shumë sukses në gjithë rrugtimin tuaj politik, akademik, familjar, mbi të gjitha, sepse ju jeni një familjare shumë e mirë dhe shumë e përkushtuar. Faleminderit zonja Rangu. Po, maroj dhe ju falenderoj juve për këtë ftesë dhe jam e gatshme gjithmonë për çdo pjesëmarrje tjetër që e mendoni për të çuar përpara zërin e emigracionit këtu në Itali. Absolutisht, po do të kemi sërish komunikime të drejtë për drejtë. Faleminderit dhe ditë të mbar kujdes me makinën zonja Rangu, siç e thash mos bëhemi sebet neve të paktën. Gjithë tani do të shkojë vajzën. Mirë, faleminderit.